Është impresionuese historie e grave shqiptare. Ato kanë bërë vend të padiskutueshëm në kujtesën e vendit të origjinës, edhe atje ku kanë jetuar. Do flasim për një emër të njohur nga shumica e shqiptarëve. Është Laskarina Bubulina, e cila lindi në një ishull pranë Peloponezit në vitin 1771 dhe vdiq tragjikisht në moshën 54 vjeçare në vitin 1825. Ishte komandante anijes luftarake Agamemnoni, me cilin i dha ndim të madhe Ali Pashë të Pelenës, kur janin e rrethuan turqit. Kysh në vitin 1811 ju përkushtuat çështjes së çlirimit të Greqisë, duke dhënë përveç qendrës saj heroike, edhe pasurinë e madhe i trashëgoi nga bashkëshorti. Arbërorët e Moresë, përveç heroizmave, lavdoren edhe bukurinë e saj fizike. Jeta e Bubulinës është vërtet interesante. Vajza e Skevos dhe Stavër Pinoçit u lind në një burg në Konstantinopoj më 11 maj 1771. Osmanët e kishin burgosur babain e saj për pjesëmarrje në revolucionin e dështuar të viteve 1769-1770, të nxitur nga konti rus Aleksej Orlov. Ajo lindi kur Euma kishte shkuar për të parë tatin në burg. Në vitin 1816, Osmanët u përpoqën të konfiskonin pronat e Bubulinës, sepse burri i saj i dytë kishte luftuar për rusët kundër turqëve në luftrat e vazhdueshme mes tyre. Ajo lundroi për në Konstantinopoj për të takuar ambasadorin rus, kontin Pavel Strogonov, dhe kërkoi mbrojtjen e tij. Në mirënjohje të shërbimit Bubulinës ndaj rusëve, Strogonov dërgoi atë për siguri në Krime. Ajo u takua gjithashtu me nënën e Mahmutit II, e cila mpas thuhet se e bindi djalin e saj për të mos prekur pasurinë e Bubulinës. Pas 3 muaj shmërgimi në Krime, Bubulina u kthye në Specia. Bubulina, së bashku me luftëtarë të tjerë, u bashkua me organizatën e fshetë që përgatiste Greqinë për revolucionin kundër sundimit Osman. Bubulina bleu armë dhe municione me shpenzimet e saj dhe i qoi fshehur azin Speca me anijen e vet. Më 13 mars 1821, Bubulina ngriti mbi direkun e Agamemnonit flamurin e saj, bazuar në flamurin e dinastisë Komnenit të perandorve Bizantin. Bubulina lundroi me tetanie në Naflo dhe filloi një blokadë detare. Ajo mbriti në Tripolica më 11 shtator 1821 për takuar generalin Teodor Kolokotroni, sepse ishin të dy arvanitas. Bubulina dhe Kanari, shqiptar dhe bishqiptari, kështu i këndonte Naim Frashëri, poeti ynë kombëtar. Ti referohemi disa çaste autores, Raina Kovaçi, publikimit saj të 27.al. Si pas Rainës, ka një histori të rrallë Bubulina, me legendën më të veçantë mes Greqisë dhe Shqipërisë. Jeta e Bubulinës është një luftë legendare jetuar në detet e Greqisë të Mesdheut. Shkrimtari francez Michael de Grece përshkuan me vërtetësi betejat historike të Bubulinës, të revolucionit grek. Arvanitas ja që kishte ardhur në Hidra, së bashku me shumë emigrant të tjerë shqiptar, rreth afër 3 shekuj më herët, siç kishin bërë në ishujt e tjerë të Greqisë si në Specaj, Psaros, në Peloponez dhe në Ube, në Muzeun Jeanne d'Arc në Rouen të Francës, krahas disa figurave, gra luftare të vlerësuara nga bota e kulturuar, qëndron Krenare dhe Bubulina jon. Në Specaj flasin arbanitika, pra shqip, shkruan Mikail de Grecia në përmjet gojës së Bubulinës. Në fakt, nëna, atim dhe unë ishim grek pa qëndë t'il, ishim grek me shpirte me zemër, me fe dhe me ideale, dhe sigurisht grek të sakrificës, sepse ne jepnim edhe jetën ton për Greqin, por jo grek nga gjaku. Unë jam një arbanitase, me një fjalë shqiptare. Që prej koshte për të largëta, raca jon ka patur emrat ndryshëm, Val, Ajan, Pelaz, Ilirian, di që Hidra shqiptare dhe Speca i gjithashtu. Në moshën 17 vjeçare, Bubulina u martua me kapitenin arbresht të marinës së Specës, Dimitër Janozës. Në atë kohë banorët e ishujve ishin në luftë me piratët, të cilët e vështirësonin shumë tregtinë e tyre në detin Mesdhe. Më në fund trimat i thyen piratët, por në këtë betejë tash përmbeti i vrarë bashkëshorti i Bubulinës. Pas disa vjetësh, Bubulina u martua përsëri me një kapiten shqiptar, Speciotin Dimitër Bubulina, nga i cili mori mbi emrin dhe u bë njohur dhe hyri në historinë e njerëzimit. Nga dyja martesat pati 6 fëmijë, 3 djem dhe 3 vajza. Lufta që vazhdonte kundër piratëve i mori jetën edhe burri i dytë. Ishte viti 1811. Bubulina vuri në shërbim të luftës kundër turqëve të gjithë pasurinë që kishte. Tregojnë që në një betejë shumë të ashpër, pasi armatosi luftarët e saj arbresh dhe përgatiti anijet, ajo mori drejtimin e anijes më të madhe. Anijet më të vogla i lanën komandën e djemve të saj, Janit dhe Gjergjit. Si fillim blokoi Nafjon,
zbarkoi në Milos dhe furnizoi me ushqime ushtrinë e këtij qyteti. Më pas Bubulina mori pjesë në rrëthimin dhe çlirimin e Tripolicës dhe Monembasit që ndodhen në Peloponez, por fatkeqësitë ndoqën njëra mas tjetrës. Në betejën e fundit ju vraj biri Jani. Në gjitha betejat ku ajo luftoi dolën pa aftësit dhe talenti rrall si një stratege, ku spikaste heroizmi dhe guximi tipik shqiptar. Sipas historianëve në Tripolic, ajo hyri e para mbi një kal në krye të ushtrisë dhe për çudi ajo çliroi haremet e pashait. Bubulina Trime mori pjesë edhe në luftën për çlirimin e Naflios, i cili mvon u caktua dhe kryeqyteti përkohshëm i Greqisë. Kapetanen e tokës e të deteve gjejmë kudo mes luftarëve të saj. Shkrimtari Matrus Gogoli dhe shumë historiane përshkruanin Bubulinën si një sokolesh të vërtet, truplidhur, të hijshme, të fortë cilis, guximtare, e pajisur me i mençuri natyrale, stratege e vërtet. Një historian grek, Filimoni, i jep tek të përcaktim për Bubulinën, frikacaku për para saj turpërohej, dërsa Trimi tërhiqe, kjo figure shpikatur historike u quajt heroin nga poetët dhe shkrimtarët e asaj kohe. Të grua trimëreshe gjenë të përshkruar me gjithë madhështinë e saj tek poeti arbëresh Zef Serembe, Jules Verne gjithashtu, tek historiani grek Kosta Biri, Mikail Kokinaris e shumë të tjerë. Ajo tashmë është një legendë nga gojdhënat, poezia popullore, ka hyrë në pikturë, skulpturë. Mbetet e tillë në Greqi dhe në Shqipëri, tek arbëreshët e Greqisë. Në majin e vitit 1825 Bubulina vdiq, e vranë specia tradhtisht. Jo në fush betejë. Një nga historianë të shumë grek, Diege Seria, shkruan për humbjen e Bubulinës. Duart e një vrasje derdhna të gjatë, që gjatë betejave hekuri armikut e kishte respektuar për t'ju kushtuar lirisë. Dërsa Mikail Kokinaris thotë se Bubulina e filloi revolucionin dhe ishte vetmja grua në histori, që ju dha titulli i madh gruaje e parë admirale nga perandori rus. Kurse italiani Periviane Gjekini thekson se Bubulina ishte ajë guximtare sandet ashtu edhe në tokë, i një të rëziket, dhe vetëmi për bushte, ajo lufton të vetëm për lirin. Edhe pse kanë kaluar shekuj që në kohën kur shtërgjyshrit e saj kishin lënat arbërin, por edhe Bubulina nuk e harroi atë dheun e saj të dashur, Shqipërin. Historian dhe biograf të e saj thonë që Bubulina u jepte urdhra detarve të saj Trima, vetëm në gjuhën shqipe. Ishte kjo gjuhë që i ngriti në këmbë fshatarët arbresh të Buas, të Spatës, të Lalës, të Laskës, Lopsit, Muzakit. Ajo luftoi kundër armikut të përbashkët gatishullit balkanik. Historiani Hekardi në veprën e tij Historia dhe përshkrimi i Shqipërisë së sipërme, pasi vënë dukje se historia jep provat e shkëlqyera të energjisë, zgjuarësisë dhe veprimtarisë së shqiptarëve, thekson se Shqipëria i ka dhënë historisë personalitetet ndritura. Njëra prej tyre ka qenë edhe Trimëresha Bubulinë. Faleminderit.